Euronews ditën e sotme të kam bajtur në korrent me gjitha zhvillimet dhe me fjalën e Ramës për ta bërë edhe një analist. Nuk e di sa e ke ndjekur Erblin në fakt fjalën e ti, një fjalë ndryshe nga të tjerat sa i përket kohës që ai foli në podium, por e vuri theksin më shumë se tek vota e diasporës dhe tek motivi sepse ka shkuar atje, tek zhvillimet e fundit në Shqipëri. Një analist paraprake. Po, e vërtet, Alba, është pak një qasje ndryshe kryeministrit. Mbaj mend në bisedën që kemi pasur bashkë në studio për votën diasporës pak kohë më parë, e kemi përmendur pikërisht për mendimin tim këtë problematikë. Është pak qasje jo shumë pozitive në pikpamjen time, të shkosh të flasësh diasporës në Britani në këtë radhë për problemet që ka Shqipëria në sensin problemet brendshme të Shqipërisë apo shumë gjëra që ndoshta ata dhe nuk i kuptojnë sepse është jeta e tyre ndryshe. E unë mendoj që nuk do ishte zgjedhja më e mirë e mundshme kjo lloj qasje dhe besoj që kryeministri duhet të kishte folur pak me një gjuhë tjetër diasporës, sidomos asaj të Londrës, për shkak të disa specifikave të caktuara në raport edhe me diasporat e tjera. Dim këtu problemin e emigracionit palishëm në Britaninë e Madhe e tjerë e tjerë që ai i preku në fakt gjatë fjalës së tij, por në pikpamjen time ishte pak fjalë gabuar e ndërtuar në një mënyrë jo të përshtatshme për një audiencë që ndoshta për mendimin tim ishte jo shumë e përgatitur për atë lloj fjalimi. Por pse ku ishin ato gabimet Erblin? Dhe, ja, këtu do të dilja. Ne jemi ekspertë të komunikimit dhe kuptojmë që në fakt fjalimi që mbahet në Londër me diasporën e Londrës nuk mbahet vetëm për ata që janë në sallë, por mbahet për të dëgjuar ata që janë në Shqipëri, të shikoni diaspora e Londrës ka dalur për të më pritur mua dhe për të dëgjuar këto fjalë nga unë. Pra, siç themi në gjuhën tonë shqipe, sepse ishte dita e alfabetit dje, i flasim derës të dëgjoj dritarja, apo i flasim dritarës të dëgjoj dera, si është ajo fjala urtë shqiptare. Besoj që kryeministri po aplikon pak këtë gjë. Do kisha dashur personalisht të kisha dëgjuar një evoluim të asaj idesë platformës së maleve, politikës së maleve, ideja maleve që ka kryeministri për investimet në zonat rurale. Kryesisht rurale dhe targetuar. Ai tha që është gati paketa e maleve, por sigurisht nuk dha detaje. Mbase do të pres takimet e tjera të diasporës për t'i shpalosur. Po tani unë mendoj që diaspora e Londrës ose diaspora britanisë madhe ishte pikrisht diaspora ku duheshin shpalosur këto detaje nëse ekzistojnë. Përse, sepse, për faktin e përqendrimit të popullatës së veriut apo zonave rurale në Britaninë e Madhe apo është konstatimi i gabuar ky? Kjo është një arsye pa diskutim, që sepse një pjesë e madhe e zonës veriore kryesisht Dibër, Kukës, Burrel, Hast, Tropoj, por edhe një pjesë e malësisë së madhe gjendën masivisht në Britani, që do të thotë janë potencialisht përfitues të kësaj pakete teorike, por edhe një arsye tjetër është sepse duhet ta pranojmë në pikpamjen time me aq njohuri sa kam unë për diasporat në përgjithësi, diaspora shqiptare, ajo Britanisë madhe mund të themi pa frikë që është një ndër diasporat financiarisht ndoshta më të mundshme për të investuar në këtë lloj projektesh. Kështu që prandaj them Alba që duhet të ishte një paketa e maleve duhet të ishte pak më e qartë në momentin që kryeministri viziton Britaninë e Madhe. Si Erblin, mund të ketë një moment tjetër siç procedoi në Greqi, e nisi takimin me diasporën në Athinë, bëri një tur tjetër dhe u rikthye sërish në Selanik. Mbasi do të ketë një moment të dytë kur mund të shkojë në një vend tjetër, lokacion tjetër në Britaninë e Madhe për të shtjelluar më tej këtë paketë. Sigurisht që po, ne jemi vetëm në fillimin e takimeve, fushata zyrta ishte akoma s'ka filluar, por për partitë politike ka filluar shumë kohë më përpara. Dhe pa tjetër që unë besoj, do kemi një vizit tjetër të kryeministrit dhe të Partisë Socialiste në diaspor, sepse aty pam që ishte realisht gjithë Partia Socialiste, pam kryetar bashkish, unë nuk e kuptoj që fari duhet kryetarët bashkive të veriu të shkojnë dhe të bëjnë fushat. Ju kam përkuar datat me pushimet në Britaninë e Madhe, pse bërë si gjithë gazetarët që janë atë moj një ditë pushimit të tyre? Dëgjo, nuk është puna sa në atë moj ditë në tyre të pushimit, por personalisht më duket shumë e pavend që ata shkojnë dhe mbushin pankarta, më falni, unë lexova një pankartë aty Bashkia Vau Ideja. Po çaj duhet Bashkia Vau Ideja që sa njerëz kanë ngelur në vaun e Dejës, unë më mirë ik dhe argjo para për të bërë ato rrugën, po themi që lidh vaun e Dejës me tragedin që shkon në Fiers, në Koman,
sepse është shumë e rëndësishme se sa ta shkosh në Londër dhe të takosh njerëz në Londër, ose bindja ta njerëz të vinë të investojnë. E Blin, mund të jetë edhe kjo që ajo pankartë mund të jetë nga individ që janë nga vau idejës, jetojnë atje dhe kanë dashur. Jo, jam dakord, po le të mund të kem familjar që punojnë në bashki. Historisht e gabuar. Okej. Historisht e gabuar. Por që mos të merrem me pikpamje personale, këto janë më shumë për humor, për meqense ishin edhe disa jo thjesht kryeministri, por të gjithë Partia Socialiste në aktivitet dhe shumë mirë bën, sepse jo, ishte zoti Balla që është sigurisht i deleguari për diasporën, ishte zoti Majko. Po, ishte zoti Krashi. Ka shkëlqyer zoti Majko si drejtues të diasporës. Unë di që pas takimeve të zotit Majko që ka pasur dikur në diasporën e Londrës, janë përndjekur njerëzit nga ambasada shqiptare në Britani, nuk janë ftuar nëpër takime, vetëm prej takimeve që mbante dikur Majko, sepse nuk e pranonte mendimin ndryshe. Unë di takimet që ka pasur me qytetarë shumë të suksesshëm shqiptarë në Britani, zoti Majko dikur kur ishte drejtues, dhe vetëm për shkak të pyetjeve që janë bërë zotit Majko, ambasada shqiptare asaj kohe i ka futur njerëzit në listat e zeza dhe nuk i ftonte më në për takime. Më kupton, komunitetin shqiptar që unë s'mund të them emra se ata nuk u kanë autorizuar, por shqiptar që janë shembull ideal dhe janë shembull krenarie në punët e tyre që bëjnë në Britani, në mënyrën se si janë integruar në Britani, pse vetëm e vetëm se kundështuan zotin Majko dhe i bën pyetje zotit Majko dhe ish ambasadori asaj kohe, ka pas një qasje komplet prej partijaku dhe duke mos i ftuar më në për takimet. Pra, janë figura që nuk është se kanë lënë në shihet mirë gjatë kohës që kanë drejtuar diasporën. Pra, për, në këtë konteksti e shumë Blin, pak problematik të delegacionin. Është shqetësuese për ty fakti që pam zotin Majko, zotin Balla që e ka për detyrë, zotin Krashi që vjen në fakt, do ta kemi në pak minuta në bisedë së bashku në një panel të dubluar, pasi kemi qenë një herë sërish bashk. Zoti Krashi, unë e kam përmendur një herë në bisedën, kam përshtypjen me zotin Krashin në Euronews që zoti Krashi është një shembull në fakt në sensin se si kjo parti në pushtet e ka përfshirë deri diku diasporën, por mua zoti Krashi më duk pak i distancuar sot në sensin. Do të kesh momentin ta pyesësh vetëm pak minuta pasi do ta kemi, po dua të dal të kjo, më përmendet çështja e ambasadorit. Ty të shqetëson më shumë se aty ka kryebashkiak, pam zotin Beci që në fakt edhe një video që u shpërnda mbrëmjen e kaluar në TikTok edhe në rrjetet e tjera sociale ishte se pse ai kishte marr pjesë, do të merrte pjesë në këtë takim, apo prezenca e ambasadorëve, cila është më shqetësuese për analizën që bëhet sa i përket eksponentëve të politikës që marrin pjesë në këto takime, fushat, takime me elektoratin apo takime me diasporën. Janë dy pikpamje, Alba, që më doja të ndaja. E para e kam përmendur edhe kur ishte në bisedën bashkë me ty disa kohë më përpara, që unë nuk shoh asnjë gjë negative në sensin që ti të shkosh në takimin me kryeministrin pavarësisht nëse ti je në pushtet apo se në pushtet politikën e kryeministrit, sepse si qytetar, them si shqiptar i diasporës, pra ata që shkojnë atje, sepse në fund të ditës është kryeministri i vendit, ka marrë votat për drejtuar vendin dhe ti du të shkosh ta dëgjosh çfarë versioni ka për të vënë kryetari i qeverisë në një situatë ideale, nëse të jepet mundësia ti bësh një pyetje, pse jo t'ja bësh një pyetje. Pra nuk e shoh këtu farës